Por është një program i shkëlqyer, një program i cili ka bërë që Edi Rama ta kopjoj si majmun dhe të krijoj përshtypjen shqiptarve se kryeministri është Lulzim Basha dhe jo Edi Rama. Edi Rama ka një problem të tmerrshëm me Sali Berishën. Pas paras, zoti i ti absolut është Sali Berisha. Rama me 26 do t'ja mbap për një kohë gjatë në Beograd dhe pastaj do përpiqet të marrë partinë në qoftë se s'ja marrin ta të tjerë.